150 vite pas vdekjes së Heroit Kombëtar, Gjergj Kasiot Skënderbeut, ka një debat që ende tundon mjaft studiues. Cili ishte fati i eshtrave të tij? Marin Barleti si burim kryesor shkruan se ato u rrëmbyen nga ushtarët e Perandorisë Osmane. Por a është kjo e vetmja tezë? Çfarë thon autor dhe ulumtues të tjerë? Si u zbulua vendpreja pa eshtrat e tij, që njihet edhe si teza zyrtare? Cili ishte mendimi hedhur në konferencën e dytë të studimeve albanologjike të vitit 1968? Si u përfshi qeveria e kohës dhe përse gjithçka u mbulua në heshtje? E vetmja pikë që përbashkon të gjithë studiuesit e që nuk vihet në diskutim është se heroi i shqiptarëve u varros në Lezhë, në qytetin e një historie madhështore, të vjetër, po aq edhe sa njerëzimi. Ashtu siç edhe fakti se madhështia e Gjergj Kastriot Skënderbeut nuk mund të diskutohet nga askush, sepse ai është dhe mbetet krenaria e shqiptarëve. Ne do të sjellim një pjesë të këtyre dokumentave, të dhënave, hulumtimeve të lëna pas nga studiuese udhëtar të ndryshëm. A është ky një debat shterp si shumë të tjerë që prodhon shpesh historiografia shqiptare? Apo ka diçka që duhet merret vërtet seriozisht? Këtë mund ta themi vetëm në fund, pasi të kemi analizuar këtë histori, që në mënyrë të çuditshme nuk është marrë kurrë seriozisht. Marin Barleti është autori që përshkruan më gjërësisht ditët e fundit të jetës së Gjergj Kastriot Skënderbeut. Ai thekson se si priesi i madh arbëror, pasi shëtiti me kal të tër krahinën për të shikuar ushtrinë dhe kishte arritur më në fund në Lisus, e zun një pal ethe të forta. Gjergj Kastrioti nisi të shuaj shpejt nga sëmundja që i mori fuqin dhe e bëri të dergjet në shtrat. Në 17 janar 1468, heroi kombëtar mbylli syt, ndërsa varrimi ju kryet disa ditë më pas në Lisus, pra në Lezhë, në kishën e madhe të Shënkollit. Edhe në këtë pikë, ka patur jo pak teza që janë përpjekur të argumentojnë se vdekja heroit kombëtar mund mos ketë ardhur nga ethet e malarjes, por nga arsye të tjera, ndoshta një helmim nga kundështarët e tij. Por nëse këto mbeten thjesht amëndësime, i provuar mbetet fakti se pas vdekjes së tij nisi një periudhë errët, largimi, masakrash dhe rënje e një pasnjëshme e qendrave arbërore. Shkodra përjeton të rrethimet me një rezistencë mitike, ndërsa trupat osmane u derdhën në 1478 edhe në Lezhë, në qytetin ku prehej Skënderbeu. Përse përket fatit qytetit tashmë, tek qyteti. Osmanët nuk kishë nevojë të sulmonin qytetin sepse qyteti u dosh nga banorët vetë. Madje thuhet se edhe kalaja vetë nga një shkatrimi ka nisë nga kalaja, nga vetë banorët. E kishin pamundur, duke mësuar për fatin e Zhabjakut edhe fatin e qytetit Drishtit, u detyruan se ta djegin qytetin, shkatrojnë maslion asnjë lloj pasurie osmanëve në mënyrë se qyteti ishte tashmë tokë djegur. E shkatruan qytetin nga kuna për varka. Ato që mbjetuan rreth 2000 banorë u vendosën në ishullin e Lezhës. Ishulli Lezhë u bë një vend banim kryesor dhe i rëndësishëm, që i rezistoi pushtimit osman për vite të tëra. Banorët e qytetit mundën të krijojnë këtu një zonë të sigurt dhe larg sulmeve osmane. Megjithatë, nga pas, pa të lënë qendrën e tyre të lashtë, Lezhën, ku siç tha më sipër, prej 10 vitesh ishte varrosur Gjergj Kastriot Skënderbeu. Le të shohim të dhënat që sjell Marin Barleti në veprën e tij të jashtëzakonshme Historia e Skënderbeut, e publikuar në Rom rreth viteve 1508-1510. Si e përshkruan ai këtë moment? Pra, pushtimin e Lezhës dhe më pas sulmin ndaj varrit të heroit kombëtar. Përshkrimi i Marin Barletit është i shkurtër, por thelbësor për këtë histori. Gjatë kësaj kohe, turqi dhe barbarët, duke bërë zotër të qytetit të Lisiusit, gjetën dhe nxorën nga varri me dëshirë shumë të madhe, trupin e Skënderbeut. Te eshtrat e tij u mlodhën që të gjithë, e kush e kush më parë, sepse kujtonin se do të ishte fatbar dhe shumë i lumtur, ai që do të mund t'ja shikonte dhe t'ja prekte. Kurse më i lumtur,
ai që do të siguronte për vete një cobës fare të vogël prej tyre, të cilën e qepnin dhe zbukuronin një palë me argjend, një palë me arë, dhe e varnin në qafë si ndonjë gjë ynore, të shenjtë, e vendimtare për fatin e tyre. E vërteta është që në mes jetë ka qenë kulti i estrave shintorëve. Kjo ka qenë një gjë maramëndëse në kohën e mes jetës. Njerëzit e shquar e tjerë. Në rastin konkret të Skënderbeut, hapja e varrit të Skënderbeut nga jeniçerët mund të lidhet me faktin që gjatë jetës së tij që ka bërë si general ose si sanxhakbe vitet tëra deri në vitin 1444 që ai shpall rikthimin në Kruj, ngref flamurin dhe krijon rezistencën e tij pas shumull për 25 vjet. Mundet ka ekzistuar fakti që estrat e njeriu të shquar, të pasuishëm, sjellin fat. Po mendoj që ka ndodhur, nuk është një gjë që duhet vënë në dyshim. Sigurisht vepra e Marin Barletit, historia e Skënderbeut, është krejtësisht e mbështetur, e bazuar në fakte dhe të dhëna të cilat plotësojnë figurën e heroit kombëtar. Megjithatë, pjesa që lidhet me hapjen e varrit ka drithjet e saj. E kjo jo sepse trupat osmane nuk e kanë kërkuar, por a kanë mundur ata vërtet ta gjejnë dhe a ka patur eshtra brenda tij. Të njëjti sulm ndaj vendprerjes së Gjergj Kastriotit e pohon edhe Biemi, vepra e të cilit njihet edhe si ajo e anonimit të Tivarit, një autor ende i pa identifikuar deri më sot. Pa harruar një vepër thelbësore e ndër më të saktat në lidhje me Skënderbeun, të botuar nga humanisti i madh Dimitër Frangu. Edhe ky i fundit jep thuajse të njëjtat radhë identike si Marin Barleti, asnjë detaj apo të dhënë më shumë. Ashtu siç ka bërë më parë edhe Martin Segoni, kleriku që në historinë e tij për Skënderbeun theksoi identikisht gjithçka. Duket se burimi ka qenë i njëjtë e ka vazhduar të pasohet deri në ditët e sotme, siç është poezia e famshme e Ismail Kadares, Balada e Zhvarrimit. Në çdo rast, mungesa një pjese tjetër të dhënash apo burimesh të hedh domosdoshmërisht në mendime. I çuditshëm është një fakt e që lidhet me heshtjen e plot të kronikanëve osman lidhur me këtë çështje. Ata i thurin lavde ushtrisë së tyre, sulmeve dhe masakrave ndaj popullsisë arbërore, por nuk konsumojnë asnjë radhë për shkatrimin e varrit të heroit kombëtar. Përse ky qëndrim? Nuk kishin informacion, nuk donin të mitizonin kundështarin e tyre, apo diçka tjetër kishte ndodhur? Autorët osman siç janë Ibn Kemali, Idris Bitisli, Hoxha Sadeddin, Tursuni e tjerë, ngadhënjen me vuajtjen e shkaktuar, braktisjen dhe dhimbjen e popullsisë arbërore, që për ta dukshëm është kthyer në burim frymëzimi. Radhët e kronizëve osman duket sikur nxjerrin të gjithë dufin e mbledhur për plot 25 vite, kur hordhitë perandorisë koleksionuan humbjet e një pasnjëshme ball ushtrive të prira nga Gjergj Kastrioti. Veç kësaj pjese që duket e përafërt tek të gjithë autorët, përbashkues është edhe një tjetër element. Fakti që askush nuk përmend varrin e Skënderbeut dhe hapjen e dhunimin e tij nga ushtarët. A mundet që këta autorë, që shprehin me tonë triumfuese fitoren e Lezh, të mos ketë lënë qoftë edhe një radhë, një fjalë apo fjali të vetme për përshudnimin e vendprerjes së Priesit që kishte bërë të dridheshin për një kohë të gjatë? E pra, ata nuk kanë lënë pas asgjë, ndërsa ka patur botime të pakta që kanë folur për ushtarë që kishin eshtra të tilla, por askush nuk arrin të konfirmoj nëse ishin fantazi pas botimit të Barletit apo të vërteta. Shikoj, është një libri burime osmane për historinë e Shqipërisë, përgatitur nga Salami Pula, ku janë kronikanët kryesorë. Ata e quajnë tradhtarë perandorisë Skënderbeut. Ata më tepër flasin siç flitet sot në gjuhën e propagandës, domethënë ka një matricë propagande kundër tij. Domethënë ai zyrtarisht konsiderohet një armik. Dhe nuk ka hollësira për të. Domethënë hollësira të veçanta siç kanë burimet perëndimore. Kjo gjë nuk besoj që u interesonte ta përmendin
këtë fakt. S'kishte ai, e qoni një njeri të vdekur që në vitin 1468 edhe kaq. Po sot ne nuk kemi asnjë të dhënë qoftë ose ndonjë indicie të drejtë për drejtë ose të tërthort, askush nuk e ka ruajtur sepse Barleti sot thekson që i coptuan eshtrat, i morën, i vendosën në meshin, në robat që ndisura e tjere tjere, i vendosën si hajmalin qafë. Nuk del një koleksionist që t'japi një të dhënë që këto janë eshtrat e Skënderbeut. Por nëse autorët Osman nuk donin t'i jepnin rëndësia apo të mitizonin figurën e Skënderbeut, në lidhje me shkatrimin e varrit dhe marrjen e eshtrave, hesht edhe një tjetër vepër e rëndësishme, këtë herë e një arbërori jo të zakonshëm. Testamenti i Gjon Muzakës i vitit 1510 nuk ofron asnjë të dhënë. A thua princi i thinjur, kur shkruante veprën e tij në Napoli, mërisë së mbartur me Skënderbeun, ti ketë bashkangjitur edhe dëshirën për të mos sjell këtë akt barbar të Osmanëve. Dhe e çuditshme është gjithashtu, dhe nuk vjen dyshim që Gjon Muzaka i ka ditur ku është vendosur Skënderbeu, sepse ai ka jetuar për shumë vjet kur iku në Itali, në oborin e mbretit Napolit, ku gjithashtu Donika Kastrioti, kushërira e tij, jetoi për shumë vjet. Gjithashtu dhe dy motra të tjera të Muzakës. Por ai nuk e përmend vendodhjen e tij. Kështu që kjo çështje i është lënë si thua dëshmive të tjera historike. Le të kthehemi pas tek ceremonia e varrimit të Skënderbeut. Nëse i referohemi Marin Barletit, ajo u krye sipas zakonit të parëve, me një madhështi dhe një pikëllim që shoqëroi njerëzit e thjesht, por edhe princrit e kapedanët, siç shkruan ai mes radhëve. Pra është absurde të mos mendosh se vendi ku varros prijes i arbëror të mos kishte një vlerë thuajse hyjnore për banorët. E kjo sigurisht nuk mund të shuhej në pak kohë. 10 vite më pas, Osmanët janë në port, e pikërisht për këtë. Në 4 shtator 1478, merret vendimi për të vetëdijegur qytetin. Një ditë më pas, trupat e portës së lartë pushtojnë lehtësisht qendrën e shkrumbuar. Natyrshëm në këtë pikë lind një pyetje. A mundet banorët, që nuk donin t'i lëshonin asgjë Osmanëve, t'i jenë larguar, duke lënë pas pambrojtje varrin e Gjergj Kastriotit të madh. Qyteti Lezhë nuk i kishte kapacitet, nuk ishte as i fortifikuar sa të rezistonin rrëthimit gjatë, siç ishte rasti i Krujës apo Kështjellës së Rozafës. Ishin sigurt për një humbje. Atyre mendoi se aso kohë, duke ditur se mund t'i bardhosin eshtrat e heroit ton kombëtar, i kanë marrë eshtrat në vetë. Mendoi. Por kjo është një supozim, mund të themi. Dhe pika më delikate e kësaj teze është këtu. Dersa u dogjën, dije që varri mund të grabitej dhe unë mendoj, ashtu si dhe shumë të tjera ludojnë në heshtje dhe që nuk dalin hapur, se bashkëluftëtarët e ti e kanë fshehur diku. Mungesa një dokumentacioni të zgjeruar e hulumtimeve të mirëfillta për këtë çështje e bën të pamundur shmangjen e hamënsimeve apo hedhjen e tezave të ndryshme që për fat të keq duken shpesh të pabesueshme. E kjo ndodh sepse asnjëherë këto të dhëna nuk janë analizuar siç duhet për t'i marrë të mirëqëna ose kundështuar në mënyrë zyrtare, çka do t'i vinte një kapak përfundimtar këtij debati. Kjo situatë sigurisht ka prodhuar lulëzimin e mendimeve të ndryshme për vendodhjen e prejes së Gjergj Kastriot Skënderbeut. Por çfarë thon studiues e udhëtar të tjerë për këtë çështje? Sigurisht një pjesë e këtyre të dhënave janë kontradiktore, ndaj duhen analizuar kujdesshëm për të mos gabuar. Në çdo rast, renditja e këtyre të dhënave është interesante sepse tregon edhe një tendencë të këtyre shkruesve për të folur e shkruar për element që në fakt nuk i njihnin aq mirë.
Arqipesh Viti Varit, Marin Bici, mes shekujve të 16 e të 17, gjatë vizitës së tij në objektet e kultit të kësaj zone, hodhi mendimin se Skënderbeu prej në kishën e zonjës Nunciat, përballë qytetit të Lezhës. Në këtë kuvend franciskan, në fillim shekullin e 20, është zbuluar edhe guri i varrit të Anton Skurës, një prej fisnikëve kryesor të familjes arbërore të Skurajve. Nga krau tjetër, konsulli austro-hungarez Teodoripen, në vizitën që bëri në Kalan e Lezhës në fund shekullin e 19, hodhi dyshimet se kisha e Shënkollit, ku ishte varrosur Skënderbeu, ndodhej pikërisht këtu, në themelet e një xhamie. Një pohim që përgjinjeshtroi po vetë, kur shkruan mëtej, se aty nuk është gjetur asnjë shenjë që do tregonte vendodhjen e varrit të heroit kombëtar. Thuajse të njëjtin pohim për prejen e Gjergj Kastriotit në Kala e bën edhe udh për shkruesi i famshëm britanik Edward Lear. Të njëjtin mendim ka patur edhe profesori i nderuar Christoph Rashri. Megjithatë, Marin Barleti na ka kushtëzuar sepse thotë që Skënderbeu është varrosur në kishën katedrale të Shënkollit, të Shënikollës. Dhe kjo, si thua, është tani mund të vihet pikpyetja, e ka drejt Barletis? Apo mund të jetë nisur nga një hamëndësim që ky princ kaq i madh i Shqipërisë do të varrosur në kishën katedrale që presupozohet që të jetë edhe kisha më e madhe dhe më dinjitoze, si thua, për një gjë të tillë. Dhe mbi bazën e kësaj, e këtij indikacioni, një arkeolog i madh toni, shqiptar, që nuk jeton sot më për fat keq, Frano Prendi, ka bërë një studim magjistral për çështjen e vendvarrimit të Skënderbeut, të cilin e ka paraqitur në Kongresin e dytë albanologjik, Konferencën e dytë albanologjike në 68-ën, pra këtu në Tiranë. Në fakt kërkimet për zbulimin e varrit të Skënderbeut kishin nisur më herët se periudha e diktaturës, që në kohën kur në pushteti ishte Ahmet Zogu. Dëshira për të arritur në vendodhjen e tyre ishte e madhe, për vendi që u përzgjodh për t'i kërkuar, i gabuar. Kërkimet e para për vendvarrimin e Gjergj Kastriotit kanë nisur në vitin 1927, nërkohë se Ahmet Zogulli ishte president i Republikës së Shqipërisë atko. Atyre, ndërsa në vitin 1937, në kuadrin e 25 vjetorit pavarësisë, shpallës pavarësisë së Shqipërisë, vetë mbretja, atyre që shpallë mbretja Ahmet Zogull, urdhëron se të nisin gërmimet arkeologjike. Duke qenë se në bosnjë relacionit Teodor Ipen, i cili e ka vizituar këtë kishë në vitin 1907, ai ka shkruar: "Ndodhet kisha famullitare e Shënikollit." Edhe flet për këtë kishë në lagjen Skënderbeg, e cila është ndërtuar nga banorët për të zëvendësuar katedralen e qytetit që ndodhet aty pranë, citon, pra katedralja ku ishim tani, pra te mauzoleu se vendvarrimi i Gjergj Kastriotit. Kisha e vogël ku mbështeten kërkimet gjatë periudhës së Ahmet Zogut është ngritur shekuj më vonë nga pushtimi fillestar osman, prej vet banorëve, të cilët kërkuan në këtë mënyrë të zëvendësonin katedralen e vërtet të qytetit. Ndaj, ata i dhanë emrin e saj, çka me sa duket ka ngatruar jo pak konsullin Ipen, e më pas edhe kërkuesit e Ahmet Zogut. Katedralja e vërtet gjendej në një vend dominues, aty ku sot ndodhet memoriali apo vendvarrimi i heroit kombëtar, e që në atë kohë ishte kthyer në xhami. Pikërisht këtu vendosën kërkimet e arkeologut të shquar Frano Prendi, e ku ai zbuloi edhe varrin e Skënderbeut pa eshtra brenda tij. Atyre, mbas gërmimit arkeologjik që ka realizuar arkeologu Frano Prendi, këtu është zbuluar, domethënë, pjesa që shohim këtu është zbuluar sot me pllaka të daltuara. Kjo pjesa këtu që është kapaku i pusetës, është zbuluar poshtë, është zbuluar një, po themi një strukturë e madhe bosh, varr bosh. Është zbuluar një bazament i vogël faktikisht në përmasa. Sipas them atij se ka udhëhesh gërmimet vet personalisht Frano Prendi, është e sigurt se vendvarrimi është këtu. Pavarësisht se eshta nuk janë gjendur, janë gjetur disa mbetje të vogla në pjesën ku janë zbuluar varret e prelatëve, të cilat ishin të dhunuara. Por edhe vet katedralja madhështore e Shënkollit mbart jo pak enigma. Në gërmimet e kryera në kohën e komunizmit u zbulua baza më e hershme, që i përket një tempull i pagan të lashtësisë, të shndruar më pas në kish. Me shumë gjasa, kjo e fundit e shkatruar gjatë dyndjeve slave, është ringritur dhe restauruar disa herë, edhe me kërkesë të Gjergj Kastriotit, si dëshmon një kërkesë që ky i fundit i ka dërguar Papa Kalistit të III në vitin
1457. Katedrala mbjetoi si e till deri në vitin 1580, kur u kthye në xhamin Selimie. Interesant është fakti se brenda saj kanë qenë edhe 6 varre prelatësh, eshtrat e cilve janë hedhur në lum sapo qyteti u pushtua nga Osmanët. Pjesa më qendrore mbart nën vete bazamentin e një sarkofagu, edhe ky jo pak i mistershëm. Një detaj pak i folur është edhe ai zbulimit në 1907 të një grupi tjetër eshtrash, të cilat përmenden nga studiuesi dhe kleriku Marin Sirdani. Edhe ato kanë patur fat të njëjtë me të mëparshmet, pra janë hedhur. Megjithatë, duhet të them që Frano Prendi thotë që një nga provat e tij gjatë gërmimeve që tregojnë se vendi ku ai ka gërmuar, pra ish xhamia Selimie, e cila ishte ngritur mbi një kishë, një nga provat që tregon që kjo kishë ishte pikërisht kisha katedrale Shënkollit, është dhe fakti që ai ka gjetur disa vare brenda në navatën e kishës, vare të zbuluara. Dhe hedhi den që një nga këto vare zbuluar mund të ketë qenë edhe vari i Skënderbeut, që i përgjigjet si thuash edhe thënies Barletit që kur erdhën turqit e hapën varën e Skënderbeut për të marrë kockat. Edhe kjo sigurisht është një jepet me rezervë nga profesor Prendi. Asnjë historian nuk e vënë në diskutim se ceremonia është kryer në Lezhë, në Lisosin e Lasht, që në vetvete fshek ka shumë histori. E kjo mund të dallohet edhe në këtë objekt kulti, i cili shfaqet në formën e tij të vërtet përmes fotografive të vjetra të gërmimeve të kryera gjatë komunizmit, e të mbledhura me një kujdes e pasion të veçantë nga studiuesi Paulin Zefi. Nuk dihet pse rrënjët e këtij vendi, që shkojnë që në shekujt para Krishtit, çuditërisht në atë kohë mbuluan. Askush nuk di të thotë pse u mor ky vendim, i cili u ekzekutua në një kohë mjaft të shpejt. A thuaj se kërkohej të mbulohej e gjithë historia e thellë e këtij monumenti. Por ky nuk është misteri vetëm. Është 1968, kur në konferencën albanologjike të organizuar në janar të atij viti, studiuesi Dhos Siliperi referoi duke hedhur një tezë të re. Ai renditi një sër dëshmish e gojdhënash të mbledhura në zona të ndryshme. Përmes tyre krijohej apo rikrijohej një histori më pak tradicionale që lidhej me varrin e Skënderbeut. Pjesa më interesante e kësaj teze, ai që guxoi ta thoshte në vitin 1968 në konferencën e dytë të studimeve albanologjike, ishte Dhosi Liperi, i cili ishte marrë me etnografi dhe pas vdekjes së tij disa vite më parë është botuar dhe një vëllim i madh nga familja, nga i biri, Julian Liperi, një libër voluminoz, Mitologjia Skënderiane, ku Dhosi Liperi si etnograf boton të gjitha të dhënat etnografike që ka grumbulluar në Zadrim, në Lezhë, në Mirdit, në Matë, në Kruj, tregimet popullore për Skënderbeun. Dhe një numër i konsiderushëm të intervistuarish, njerëz të traditës, njerëz të pashkolluar, njerëz nga zonat ndryshme të kësaj treve ku ushtroi veprimtarinë Skënderbeu dhe kushtria i principata e kastriotëve, theksojnë se Skënderbeu, se ushtria bashkëftarët e Skënderbeut e varrosën atë në një vend sekret që mos binden dorë të turqëve. Dy element, të cilët nuk janë studiuar, por që un kam shkëtur diçka për këto, kanë të bëjnë me disa legjenda të mbledhura nga një folklorist i shquar Dhosi Liperi, i cili mendon që Skënderbeu nuk mund tjetë varosur aty, përkundrazi janë krijuar varre të rrem. Po kjo i vjen atë që quhet imagjinata e mbijetesës së popullit, që varret bëheshin në mënyrë që të ngatroheshin, mos gjendesh vari i vërtetë i Skënderbeut, është varrosur në përshpella të ndryshme të tjerë. Një element tjetër që është interesant është që
një nga pinjojt, një i famshëm Giuseppe Skiroi, ka një libër që ka shkrytur, ku mundohet të bëjt disa zbërthime nga emri të Skënderbeut, të shkrua latinisht, nga mrapsht, e disa gërma duke bërë që çdo gërm të ketë një fjali, edhe të thot që është një testament i dishifruar, një kod për treguar që varri i Skënderbeut të shivarosë në një vënd tjetër e tjerë tjerë. Por këto gojdhëna, mit e legjenda, nuk qarkulluan veç në qarqet shkencore, por mundën të deportonin edhe mëtej, bile në rangjet më të larta. Mjaft interesant mbetet një tjetër dokument. Të dhënat apo dyshimet për varrin e erojit kombëtar ju raportuan edhe vet Enver Hoxhës. Sigurisht, sot, pas kaq shumë kohe, mund të aludohet për shumë çka, por në çdo rast, përgjigja e diktatorit mbetet enigmatike. Ja se çfarë raportoi ministri i arsimit të kohës, Thomas Deliana, tek Enver Hoxha, dhe si u përgjigj ky fundit. Duhet patur kujdes të mos përhapet një gjë e tillë, mbasi akoma nuk dihet mirë se ku është varrosur Skënderbeu. Atje është gjetur edhe një kafkë dhe ka rrezik të thuhet se kjo është kafka e Skënderbeut. Kurse nuk është çudi që ajo të jetë kafka e ndonjë njeriu, të cilin prifti e ka vrarë dhe e ka mbuluar që të mos diktohet. Ne po tregojmë kujdes që iniciativa e arsimtarëve të zgjerohet e zhvillohet edhe më tej, me qëllim që ata të merren vazhdimisht me këto probleme. Çfarë ishte kjo kafkë për të cilën fleten Enver Hoxha në vitin 1967, pra në vigjilje të 500 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut? Kush ishte kleriku që ai nënkupton në fjalët e tij? Këto mbeten të pa identifikuara. Edhe në rastin e gërmimeve në katedrale, gjithçka u mbyll shpejt. Ndoshta sepse nuk duhet të hapej lajmi që aty ekzistonin edhe varret e prelatëve. Dyshemeja u mbulua, e bashkë me të, edhe ajo pjesë e historisë. Enver Hoxha nuk e ka marrë konsiderat, e kanë mbyllur shumë shpejt si çështje, nuk dihet as për fatin e kafkës, as për fatin e priftit, as për identitetin e klerikut katolik me fjalë që mund t'i ketë dërguar kafkën diktatorit Enver Hoxha. Edhe kjo e dhën lidhet me gojdhënat se 5 klerik katolik, përpara se të pushtojë qyteti i Lezhës, i kanë marrë shtrat e gjergj kastriotit nga katedralja e Shënkollit dhe i kanë vendosur dikun tjetër, me shumë gjasa, sërisht afër të njëjtës sapësirë. A mundet që Marin Barleti e Dimitër Frangu ta kenë dhënë qëllimisht versionin e hapjes së varrit, ndoshta për të humbur gjurmët e vendprejes së re? Sigurisht, këtu flasim për të dhëna jo shkencore, por kur ato mungojnë, është e pamundur të mos përfshish edhe këto të fundit. Në atëm ko, disa studiues dhe historian, nuk mund të ashtu spekulim, po hipotezë ma shumë është kjo, për derisa mungojnë pjesët e fundit e enigmatiku të tivara si antivarina ose antibarenci si famshëm, të cilit e ka botuar për i fitin e në Gjamaria Biemi, mungojnë pjesët e fundit, fashet e fundit sa e vepre, kjo të lënë për të prapër gjithën me vdekjen edhe varrosën e gjeshka sriotit, kjo të lënë për dyshu pak, me ndohet se vetë Doxha Moqerino, Doxhi Venecian, i cili kam dërhyrë për të zhduk të pjesë të fletë, në mënyrë se mos të zbulohet prehja ose vendi original ose vendi vërtet ku prehet eshtet e gjeshka sriotit Skënderbeut. Por banorët, njerëzit e thjesht, nuk kujtojnë vetëm kaq, por edhe shumë më shumë. Detajet që ata sjellin janë jo pak tërheqëse për kërkimet tona. Çuditërisht, përgjatë luftës së parë botërore, por edhe pasaj, në Lezhë janë kryer gërmime arkeologjike nga austriakët, italianët, por edhe serbët. A kishin ata interesim vetëm për Lisusin e lashtë, apo me kërkimet e kryera për rreth memorialit të sotëm, sinonin diçka më shumë? A kishin ata një informacion që ne nuk e kemi? Pa dyshim që dërgatat e arkeologëve të fshehur pas petku të pushtuesve janë hasur kudo në zonat arkeologjike në Shqipëri. Thuaj se të gjitha janë gërmuar, zbuluar, por edhe grabitur e trafikuar, sidomos në këtë periudhë të turbullt të luftës së parë botërore, e kështu me radhë. Ndaj sot në shumë muzeume europiane, por edhe në koleksione private të njerëzve të pasur, mund të gjesh të trashëguar objekte të rrëmbyera nga nën toka shqiptare. Dhe çuditërisht, të dhëna të tjera nga dëshmitar okular, të cilët kanë gërmuar
për llogari të ushtrisë malaze, të ushtrisë serbe, të ushtrisë italiane, të ushtrisë austro-hungareze gjatë viteve të luftës së parë botërore, të cilat kërkonin pranë xhamisë Selimie varrin e Skënderbeut, paktën austriakët që morën në dorë arkivat venedikase sepse e pushtuan Venedikun, e dinin, duhet ta dinin sakt se ku ndodhej vendvarrimi i tij. Gjithsesi është dhe një hipotezë që ai mund të jetë fshehur në një nga kishat e Zadrinës, po këto mbetet vetëm hipoteza. Le t'ia lëmë historisë nesër që të vendos. Askush nuk mund të thotë nëse serbët, austriakët apo italianët kishin objektiv tjetër veç atij arkeologjik. Por kërkimet përreth memorialit ngjallin jo pak dyshime. Fakt është se pavarësisht gërmimit pranë varreve, asgjë nuk u gjet, përveç serbëve që sipas të dhënave rrëmbyen tre pllaka të vjetra. Por prioriteti sipas mendimit duhet të jepet dy gjëra: kërkimave në arkivat e huaja, kam parasysh kërkimet në arkivat e Benedikut, të Napolit dhe të qyteteve tjera italiane me cilat ka pasur marrëdhënie direkte Skënderbeu, dhe dyta kërkimet arkeologjike. Kërkimet arkeologjike madje do të në vështrimin din duhet fitoni në prioritet, sepse ne kemi kalan e Lezhës, në cilët nuk jam bërë gërmime. Kemi vetë zonën, vërtet profesor Prendi bëri gërmime me një këmbgulje dhe me efikasitet lartë në atë që është kisha katedrale e Shënkollit, por ndërkohë ka vende tjera Lezhë në të cilat mund të gërmohet, për shembull në territorin e kuvendit franciskan të Shën Anunciatës. Shën Maria Anunciatës duhet, jam i bindur që nën toka e saj fsheh shumë nga shenja dëshmit e mesjetës, pse jo edhe të vetë periudës së Skënderbeut. Enigma mbetet, ndoshta si i gjithë qyteti i Lezhës që fshenën vetë vete, gjurmët e një ndër qëndrave më të famshme të lashtësisë. Ndoshta këto mbeten të gjitha hipoteza, apo gojdhëna. Megjithatë, ato janë sërish legjendare të pavdekshme, ashtu si eroi kombëtar i shqiptarve, Gjergj Kastriot Skënderbeu, dhe historia e madhe e tij. Viti i Skënderbeut është momenti i duhur për të plotësuar, qartësuar e saktësuar çdo të dhënë. E kjo mund bëhet vetëm duke dalë nga zyrat, duke lënë kolltuqet e realizuar kërkime të mirëfillta në teren. Vetëm në këtë mënyrë do mund themi se duam të përkujtojmë e nderojmë heroin ton kombëtar. Çdo gjë tjetër është si reklam e vjetër, e dal boje dhe pa asnjë vlerë, sepse Gjergj Kastriot Skënderbeu meriton shumë më shumë. Për gjumë shqiptare nga Lezhë, Marin Mema.